Ç'i bëjnë deputetët demokratë. Po mirë, duke marrë parasysh që ajo është opozita më e madhe, numri më i madh i opozitarëve. Jo, nuk më rezulton ashtu në atë fakt, megjithatë nuk jam duke bërë llogarit as të zotit Berisha, as të zotit Rama. Ata janë bashkë. I kanë llogaritë tyre, i kanë Allish Berishet bashkë, kanë pazaret bashkë. Bëj arsyetimin e pjesës tjetër të këtij grupi, grupimi, nukli të ri, quheni si të doni, apo partive tjera që mund dalin dhe veçë, është edhe kjo një, të cilat pranojnë aplikimin vetëm të listave të hapura. Shumë e thjeshtë. E kuptova. Nëse duhet një vullnet, po. Xerohet, po e bëj shumë të thjeshtë. Jo lista e mbyllur që e kërkon me zor sot pazari Rama dhe Berisha, dhe ndërkohë merret për bazë vetëm lista e hapur. Qaq, kaq e thjeshtë. Nëse ky ishte në rastin, nëse gjykata sjep të drejtë. Po, në rastin se gjykata jep të drejtë, pastaj kjo është një as akoma dhe më e thjeshtë. Jo, s'është edhe aq e thjeshtë, se këtu fillon sfida e vërtetë. Si do t'i imponoheni majorancës që t'jeni pjesë e tryezës edhe të bëni bashkëngjitur reformë zgjedhore? Jo, nuk ka nevojë për të bërë një reformë tjetër zgjedhore, po i rikthejmë edhe një herë. Nuk ka nevojë. Me atë që kemi kërkuar ne në gjykatë kushtetuese, ne nuk i kërkojmë gjykatës kushtetuese, na rikthe edhe një herë në parlament, se dim se çfarë ndodh. Ne i kërkojmë gjykatës kushtetuese një gjë fare të thjeshtë. Nëse ka parti të cilat duan që listat i mbajnë të mbyllura, leti mbajnë të mbyllura. Është zgjedhja e tyre. Janë hallet e tyre. Është mënyra e tyre se si përballen me qytetarët shqiptarë. Kanë frikë nga qytetarët shqiptarë. Kanë frikë nga shembullin tuaj. Kanë frikë nga qytetarët shqiptarë, le ta bëjnë. Ama çdo parti tjetër, e cila nuk ka frikë të përballet me shqiptarët. Kandidatët e vet nuk kanë frikë të përballen me shqiptarët. Pra kjo do të jetë mënyra dalin hapur, që ju do të shkonin në 2025. Të pranojnë listat e hapura dhe unë besoj që këtu janë të kënaqur gjithë. Kjo është çfarë kemi kërkuar nga gjykata kushtetuese. Nuk kërkojmë ne rikthim përsëri tek pazari Rama Berisha, se e dim se si do të jetë rezultati tashmë, nuk ka ndonjë çudi. Zotja Libe, të flasim pak për numra tashmë, duke qenë se demokratët, Partia Demokratike është ndarë në disa copëza apo jo, paktën me sa konstatohet. Është zoti Berisha, zoti Basha, jeni edhe ju në rastin konkret. Ku është pyetja? Pyetja është, a i keni numrat për të bërë faktor? Me kë do të bashkëpunoni? Do të keni pjesë të këtij misioni, aksioni opozitar për zgjedhjet e 2025-s edhe emrat të ri, Lapaj, Shabani, Qori e tjerë? E kuptova këtë pyetjen, e kam dëgjuar edhe herë tjera Elir, unë falenderoj që e bën këtë pyetje sepse më jep rastin për të bërë një përgjigje. Shpresoj jo të njëjtën. Nuk është turp të jesh i vogël. E zëmë si ku jemi të vjegjel. Nuk është turp të jesh i vogël. Turp është të jesh i vjetër. Turp është të vazhdosh të qëndrosh me metodat e vjetra dhe të servirësh shqiptarve po të njëjtën gjell të ftot 33 vjeqare. Shqy që kjo është pjesa e parë e përgjigjes. Për numrat më thatë, mua më rezulton, që në dhe i sinqertë, që tek Partia Socialiste ka vetëm një emër. Asi tjetër nuk bëzan aty. Është Edi Rama. Je parë skenat se si që bëhet në asamblet e tyre, në grupin parlamentar, po, rrinë gjithë, zdinë asgjë. Po, ama socialistët janë bashkë, vendos... nuk kanë fraksion, nuk kanë fraktura. Ta them. Pra është vetëm një zë, praktikisht është një. E njëjta histori replikohet edhe në Partinë Demokratike të Cari Berishës. Një emër ka aty. A i përcakton gjithë shka, kështu e ka bërë gjithmonë, jo ka qenë mënyra e të drejtuarit partisë, kur ishte në kryet partisë, ndaj mua më rezulton edhe në terma të numrave që nga ana tjetër vetëm dy njerëz janë. Rama, Berisha. Nga ana këtij ka njerëz të cilët e mendojnë ndryshe. Me kuptova. Të cilët kanë mundësinë, nuk po them që bëjnë konkrete, kanë mundësinë që nëse bien dakord për disa çështje bazike, drejtësia e mbështetur, pa asnjë lloj kushti, raportet e Shqipërisë me perëndimin sa më të shëndetshme në interes të shqiptarëve, listat hapura, jo thjesht si synim në vetvete, mundësi dhe akses edhe të gjithë personazheve politike, flukseve, partive, jo parlamentare, që deri dje u është mbyllë dera, që mund të bëhemi bashkë, duke ruajtur gjithë secili individualitetin, duke ruajtur gjithë secili sfumaturën e vetë, po duashti dhe programatore, nuk ka asnjë lloj problemi në këtë mes, por që bijem bashkë për këtë gjë. Dhe me gjitha, të përcaktimin e numrave,
kam përshtypjen që nuk është se sa këtu lart tek ne janë këto numra, por se sa atje poshtë tek qytetarët janë këto numra. Dhe unë di që spakun e mbështesin 70% ky televizion. Në fakt, në sondazhet e vete që ka treguar, në sondazhet, po. Sondazhet ka treguar që 70% e tyre mbështetin spakun.